Kiss Express nga ora 7 deri në orën 9. Mos folti. Kjo pushim një herë për një herë. Mbas sa i bien. Me veç e jemi në opozitë tha, mbyllë më mirë. Mbas dy javësh gati. Ja ku vjen dhe Manjola tha. Sërish. Erdha për t'ju parë. Erdhi bër. Erdhi për nga parë. Për t'ju përshëndetur. Mos qesh. Kam qeshur po pra, se s'kam qeshur më herë kaq. Mos qesh. Ke ndaluar. Për t'ju thënë mirë duke, no, dhe për t'ju thënë më vjen mirë që u kisha. Nëse, neve në pjesën e parë, si gjithmonë, ose më duket sikur për herë të parë, po. Komentojmë zhvillimet kryesore dhe aktivitetet në fakt kanë qenë të shumta, po ashtu vendimet, ndryshimet, debatet publike referuar çështjeve të cilat kanë qenë në pasere të ndjeshme. I referohemi ndërtimeve informale, duke qenë se është parë si një nga nismat më të forta dhe në të përditshme panorama në fakt në kryeartikull para si çështje kryesore ose si trajtim i kësaj tematike i referohet ndryshimeve që janë bërë në Inspektoratin Ndërtimor Urbanistik Kombëtar. E cila sipas kësaj të përditshme nuk ka më kompetencat e dikush, por është si një task force më e fuqishme që do të operojë në vend për shëmbjen e të gjitha ndërtimeve informale, një nga nismat e marrë përsipër nga Zoti Rama, që kur ka qenë në takime me elektoratin para zhvillimit të zgjedhjeve
parlamentare të 23 qershorit, dhe më pas që është përforcuar edhe që ka pasur edhe punën në teren. Dhe si pas të gjithë detajeve që zbarte nga kjo e përditshme, ky inspektoriat, përveç atit që është në kryet e institucionit, do të organizoj mbledhje më të shpeshta se ato që kanë ekzistuar më herët dhe do të ketë gjithas forca për mbrojtjen e territorit, pra përfshihet edhe Inuk ose kur përgjithësia më e madhe është e Inuk, do të ketë edhe një board drejtuesësh, të cilët nuk janë emra pa njohur. E kanë fjalën drejtuesi kryesor është zoti Tahiri, më pas antar është zonja Gjermeni, ministra Lefter Koka, Edmond Hagjenasto, Mirela Kumbaro, Mimi Kodeli, Zydi Dajti, Artan Lame dhe Artan Didaj, që është edhe drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, për të pasur pra një inspektoriat më të plot, më të fuqishëm për shëmbjen e ndërtimeve informale dhe për çdo mbledhje të Këshillit Kombëtar të Territorit. Por tet në rastin e inspektoratit do të ketë rritje të pagës atyre që do të marrin pjesë rritje të pagës. Në sensin do të ketë një bonus. Ti kalon njëherë ato paga, të mbledhen njëherë lekët, pra, pastaj vazhdon me rritjet. Vazhdon të kishte probleme administrata. Po akoma nuk është folur, gjithsesi pagesat. Ajo çfarë është e rëndësishme është që sot si jeshtë unë, në fakt, pak lajme showbizi e lifestyle, se do të kujtohet që ditë është tonë dhe nesër është pushim. Është rëndësishme dhe kjo. Nga ana tjetër, dua të prek një informacion i cili ka të bëjë policinë. Shumë e rëndësishme në fakt rendi edhe gjëja e parë, me sa duket që ka bërë qeveria, ka qenë që të vendosë rend, të fillojnë arrestimet e personave të kërkuar, por edhe për ngjarje të tipit pasuri, të cilat janë të trashëguara ndër vite kulturore, të kapen, të arrestohen, siç kanë qenë rastet pra pikërisht rastet e ditëve të kaluara. Gjithsesi, Rama dje rreth mesditës ka patur një takim me krerët e policisë, me drejtuesin e lartë të policisë së shtetit. Në fjalën e tij, kryeministri është shprehur se përzgjedhja e kupolës së policisë së shtetit është bërë me kujdes, ndërsa ka kërkuar nga të gjithë zgjedhurit të punojnë si një skuadër. Ne sot kemi trup drejtues të përzgjedhur me kujdesin më të madh, duke kërkuar në radhë të shërbëtorëve të shtetit njerëzit më të përshtatshëm për të kryer një reformë të thellë dhe për të ndërmarrë një aksion të policisë që të vendosë raportet e drejta mes shoqërisë dhe pasurisë së përbashkët, duke garantuar jetën e çdo individi si jetën e anëtarit të familjes sonë. Ju jeni zgjedhur me kujdesin më të madh dhe do dini të jeni lartësinë e detyrës, por secili prej jush do duhet të mbajë detyrën e lartë me punë të ndershme dhe rezultate të prekshme nëse në presidentin tuaj kanë folur karriera juaj, puna juaj, njerëzit e tjerë atje. Në fakt ditën e djeshme është arrestuar një krej policisë, një person pra që punon në polici, i cili kishte premtuar dikujt se do të mbytë një çështje në rast se do të jepte para. Dhe këto raste abuzive ne e kemi shumë të njohura në vitet e kaluara. Nuk e di nëse do të jetë shumë e vërtetë që policët e sotëm nuk do të arrijnë dot të marrin bakshishe dorazi natën, ditën, në kontrole etj. Se tek tuk diku dëgjova që dikush kishte dhënë pak para edhe më duk pse besova, dhe diku më duk mashtrim. Gjithë sistemi sigurisht do kohë edhe besoj se ata që do procedojnë në mënyrë të tillë do të kenë edhe penalitetet përkatëse, por që më kujton këto reagimet në rrjetet sociale zakonisht ku qytetarët janë edhe më të tjerë, por përveç qytetarëve edhe zyrtarë të tjerë të cilët kurësisht bëjnë oponencat dhe her pas herë citimet kanë qenë që do ikin ata që janë me barkë të mdhenjë, pra ideja e Ramës ishte që patën policia ose ata personat të cilët ndodhen pra, që janë në policinë në rrugore, në policinë e qarkullimit të jenë më të rima me energji, pra që kërkon edhe impenjim, jo të moshuar siç kemi parë, siç kemi parë. Faktikisht është shumë e drejtë, është, më thënë vërtetë se duhet bër pak vrap në njëherë sipas rastit. Duhet të jemë më të aftë fizikisht për të vrapuar, edhe idet komentet e referoshin që heqin ata me bark, vën ata me mustaqe duke referuar edhe zgjedhjes së drejtorit të përgjithshëm, zotit të Dimitri. Sa lidhje ka mustaqet? I cili ka pasur mustaqet faktikisht? Do të fosin pak frikën atyre që merren me mustaqet e tjetrit. Sot i ditë nuk ka gjithmonë eksperiencë të mira, sepse ka pasur themi, nuk e di se si mund të quhen nga ana e gjuhës uniforma blu, por momenti që ka pasur persona të rrezikshëm në Shqipëri, ka qenë ballë për ballë në sensin e për të shpallur luftën ndaj krimit edhe me persona që kanë pasur rrezikshmëri të larta, që më tepër flitet në vitet 96, 97, kështu që kanë një eksperiencë të drejtimit atje ka qenë edhe i plagosur. Mirë. Gjithashtu,
Lërkon këto, thashë të naja të rjetëve sociale, vjojnë diskutimet, po ikin Trojanët, po vinte Pelenasit, duke referuar këtë orginës dhe diskutimi, i fakt ka marrë njësëm ditë e tjeshën nga Gazeta Dita, cila kishte bërë një përmbledhje të atil. Gjithsesi, për të mbetur të policia, është rëndësishme të përmendim edhe një herë pikërisht policin i cili ka shpëtuar jetën e 9-vjeçares dy ditë më parë. Sot, ne me kemi mundësi që në këtë mëngjes të rikujtojmë gjithë dhe që ndoshta nuk jeni qenë në kontakt me lajmin. Ditën e tjeshme kemi patur një intervistë ekskluzive të Ora News, ku është treguar pra se si është shpëtuar jeta e vajzës 9-vjeçare. Në fakt, ajo çfarë ju kam përmendur edhe në emision, ka qenë fakti se neve kemi parë ngjarje, njerëz që rrihen dhe policia nuk afrohen. Kemi parë njerëz që konfrontohen me njëri tjetrin dhe policia që mban distancë. Domethënë duket sikur problemi shqiptar dhe policia ishte thjesht aty dhe heshtë. Kurse ky është një rast i cili, të them të drejtën, është një rast shumë i veçantë, do ta theksoja, sepse të dëgjosh të qarat e një vajze dhe më pas të futesh në mesë për ta shpëtuar, janë të ralla, sepse neve jemi të karakterizuar kote fundit nga Moskokçarja, ose ku gjitha i fuzi një atletë dhe pas taj themi që kisha 2 metra afër dhe nuk e shpëtova dot. Dhe aksion, në fakt, polici ishte për një tjetër aksion, por që është tyre edhe në një, pra si të thashe që ajtëm hero, por është tyre në një personi cili ka dhe një kontribut, ka pra ka shpëtuar jetën e Dmitrios në vjeçar. Tek policia pak, por edhe një diskutim në fundit me xhamin dhe pastaj do diskutojmë ose do prekin disa nga këto të suplementeve. Alarmi në Shqipëri po vjen një terroriste. Shkruan një tjetër e përditshme në vend. Po vjen një terroriste? Po. Kush është kjo? Kjo është një grua nga Irani. Po. Dhe i referohet një situatë jo fort këndshme, por një përçarje brenda organizatës e cila është marrë me çështjen e mujahedinëve, pra iranianëve, të cilët janë strehuar në Shqipëri. Dhe pas përplasjes brenda organizatës, sipas po kësaj të përditshmes, do të vi e quajturu, pra sipas letrës dërguar në ministrit Tamir Tahiri, që gruaja është një militante dhe një bashkëpunëtore e Saddam Husenit. Po ju në me këta nga kanë që vjen për bashkuar i bashkuar, por mënyra se si ishte në me këta nga kanë alarmi një terroriste në po normalisht titull për të shitur gazeta në Shqipëri. Më kujtua Osama Bin Laden, bashkëpunëtorët e tjerë, etj. Ka lajme të tjera? Ndeshja. Lëre mos të pashë. Tash momentin e fundit tash në kur të jemi drejt fundit të emisionit, po di që do. Po do ndalemi pak në çështjen e ndeshjes. Po ku e kemi mendjen? Ah. O, e kemi Partizani Tirana. Po, unë thashë do të komentoj atë për ditën e dieshme. Çfarë ka i që bëri golin e shqiptarit të Zvicrës? E, po, po ç'do bëj shqiptari i Zvicrës? Shqiptari i Zvicrës luan në Zvicër. Sa mia ka bërë. Mua nuk më kanë pëlqyer fare këto thirrje këtu në për sërish të rritje sociale. Shqiptarët përballë shqiptaro-zvicerianëve. Tashi o fol po, ata, po pra, hapërë me mikrofona. Hapërë më sotë i sotë, nëzirë më sotë, sotë revoltohë në gjithë. Sepse, ata nuk janë stërvitë, do në kanë një tjetër eksperiencë. Luaj në kampionatet të mira, në skuadra më të mira. Po diskutoj me Nertilin që prapë një shqiptar bëri golën, do në golë tek neve, tek në portën, që ka ndodhën më? Ta jo them pas ta. Ok, të shkri fakte të gjimnazët mojste, që ka shumë në seshme kjo, po, kamerëve të sigurisë. Ka shumë një projekte dhe imparshë, në që se unë të gjova edhe në gazeta, por edhe punojnë, nga vetë të gjimnazistët, përveç asaj që shpresojmë që t'jenë në funksion dhe t'punojnë, një pjesë e shkollave janë pajisura me kamera sigurie, prindrit, mësuesit, drejtuesit e shkollave kanë apeluar dhe në fakt janë pajisura me këto. Miqë se Zoti Basha ka nisur një projekt edhe 2 vjet më herët për të rritur sigurinë në shkolla, duke vendosur kamera sigurie dhe çfarë janë ata hekurat e sigurisë që vendosen për te derës së shkollës, pra sidomos kur janë buzë rrugës. Por që është një projekt i nisur më herët. E kisha për xhamin e Tiranës. Xhamin e madhe të Tiranës që duke sikur është e njëjta ngjarje që përsëritet prej dekadash më radhë dhe jo më shumë më pak se 23 vjet është një xhami kaq shumë e kërkuar me të drejtë të Zotit të besimtarve, muslimanë të cilët ne kemi thonë, unë nuk besoj se ka qytetar shqiptar, kryeqytetas, qoftë musliman, qoftë i krishterë që
ishe këta besimtarë të cilët kryen ritualet fetare, pra rritjet fetare në bulevard dhe nuk ndihet, pra mund të ndihet i kënaqur, nuk beson. Nuk besoj të ketë të tillë. Po dhe nëse besojmë që mbas xhami është e drejtë të ndërton ca kulla po për të. Po pra, por ky debati i fundit. Në fund e fund ky sheshi u fal, ja, kupton? Ky sheshi ishte i publikut. Ishte kombëtar. Ishte i popullit. Të territorit. E forta e ose gjithë diskutimi ishte që një pjesë e trollit ishte një familje në Tiranë, e cila kishte dakord që ne do të ofrojmë për ngritjen e xhamisë, por për bri do ngrejmë një të gjitha quajnë qendër polifunksionale. Jo, ai është një pallat. Që do ketë disa dyqane, ashtu si që zakonisht bëhen ndërtime tjere. Ja, që në ka një zakonisht një gjamije. Një gazet, në ma po i kënë në fakt e sho që Komiteti Musliman duhet të risho edhe njërë projektin, sepse ndoshta duhet për të pasur edhe më pak hapsira në që përsa duhet i shmangen debatit të pronësis. Për të pare edhe njërë, pra për të shmangur edhe këtë ndërtes që si pas zotit Rama është anulluar nga projekti më parshëm. Që mos ngjelet ndonjë pishman nga këto suplementet? A, mantë. Rike e Big Brother thot bëjt nusa. A, po. U martua boda. A, najdi pushimet e të shmëndura në Milano me modelen me të dashur. A, mantë. Në Panorama Plus gjithashtu ka. Ma bësë regjizori Basha, si do të vi Edi Rama me ministrat në portokalli. Do më thënë, ka fjallën për regjizorin e këti spektakli humoristiko, jo për kryetarin e bashkis. Qeveria re ka shumë humor. Ja, pra, elementet politik që do jenë sërish në humor. E mirë. Prit, kemi nuk ka, qipirat... nuk ka, jo, nuk ka shtypëroz. Ka politik shumë ditën e sotë. Gjeneralët e medias të shkruar i referot një artikull për ata që kanë një eksperiencë të gjatë. Kisha për Arminën. Armina me Vlani. Çka ka Armina? Një rokiere me pijama më ndafshi. Shkruan ma po weekend. Ka rëfyrë ca cikrima të jetës private. Pse mos tjetë? Për që kemi akoma. Silva Gumbardis dua të më quajnë prostitut. Se zishti ke, do më thënë, ka që interes të lezosh këto? Jo, s'kam interes, për e u thëmë qytetarve. Se unë, për shikoj këtë titu i gris gazeta, do më thënë. Sot është shtunë dhe më besoj që një pjesë atyre që kam dëshirë të njojnë edhe informacionet po, kiva. Luana Vjosa, po këtë mëre, i apse nuk flasë për jetën time private. Është gënjur vajza, nuk do të flasin publikisht e të tjerë. Greta Koçi. E mërzitur për shkarkimet në polici, se ka qenë drejtoresh në Ministrinë e Brendshme. Bol hëngër dhe juve, ka dhe tje që duhet të hamë pas. Shu ndodhë në politikë, Greta, mos të mërzit. Do të shkrim të klipi, do të takohemi pas pak me titut kryesor të gazetave, të ditës së sotme, për të njohur jo vetëm me lajmit politike, por edhe ato cilët ofrojnë gjatë fundjavës, që pak më parë po ju thoja që janë të pakta. E çuditshme, por e vërtet është ashtu, dhe s'ka lajme roz. Ka shumë lajme të tjera, i kantojnë për pak pushim nga sotarët. Dhe paparacët, s'ka kuptim. Ose s'ka shumë vipa tam për të reguar, më i kanë të reguar gjitha gjatë verës. Takojmë pas pak. Shtypi i ditës në Mëngjes Ekspres. Besoj se keni kuptuar nga sigla, kemi nisur së bashku pas që në shtypi të ditës, shohim së bashku të cilat janë zhvillimet pasqyruar në gazetat tona. Në të përditshmen shekulli shkruhet vendimi për task force-ën pesë rastet kur prishet një objekt. Qeveria Rama ngarkon policinë e shtetit krahas inspektoratit të ndërtimor urbanistik kombëtar për prishjen e ndërtimeve pa lejë. Kur inspektorati ndërtimor urbanistik vendos lejon ndërtimet pa lejë, do të ndërhyjë inspektorati kombëtar. Qeveria e kalon policisë së shtetit kompetencat për të bllokuar të gjithë ndërtimet pa lejë. Me vendimin e marrë nga Qeveria Rama, numër 932, datë 30/9/2013, Qeveria ka rritur kompetencat e inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar. Ndërhyrjet në fjalë, por edhe kompetencat e reja të cilat i ngarkohen i nuk në faqen 10 të kësaj gazete. Struktura e re policisë me një drejtor si emërohen komisarët. Kryeministri takon drejtuesit e policisë, drejtori i qarkut të Tiranës dhe ministri kalojnë në filtr emrat për shefat. Arian Muça shkarkohet dhe emërohet specialist në akademi. Rikthehet në Interpol Artan Bajraktari. Zbardhet skema e emërimeve të shefave të komisariatëve. Nga të dhënat të besueshme nga Ministria e Brendshme, bëhet e ditur se drejtorët e qarqeve do të kenë përgjegjësinë. Artikullin e plot në brendësit gazetës Shekulli.
Më tej në situatën sa aktuale dhe ekonomike në vend, ish pronarët rritet fondi për kompensimin e lek, gati shpërndarja e 1.9 miliard lekve për kompensimin e pronave, 2.8 miliard lek për ishte përndjekurit. Qeveria vendos kurtimin e shpenzimeve buxhetore, heq transportin për zyrtarët dhe nënpunësit. Dërdan Shaqiri në Brazil do të shkoj edhe shqiptarët. Shqipëria poson humbjen e radhës në Qemal Stafa, Zvicra ruan kryesimin në grupin E, thjerje turpshme kundër Kosovarve. Durrës për boçet e pishës vritet 25 vjeçari, plagoset nëna e djalit në Gjirin e Lalsit. Akti normativ në punësit civil, partit të bëhet takimi Rama Basha. Debatit në Sip Naco, ori vlerësimi gjyqtarëve për të shmangur korrupsionin. Letra e sotme nga Kutim Gjuzi, Dëmja e Namazjas dhe Europa Moderne. Një tjetër opinion, dëshmi të rënjëve tona të patrathtuara. Rëfehet Malinda Bregu, jam femër fenomenale. Deputetja e Partisë Demokratike në krizë identiteti, posto poezi erotike, komentuesit tallen me tekstin e poezisë angleze në paqen 14 dhe 15, shkëputur nga rrjetet sociale nga profili i ish ministres Malinda Bregu. Doktori fiks fare nuk largohem nga kasolja ime e vjetër. Prezantuesi Genti Pietri përgjinishtron lajmin se do të ndjek Sajmirin. Top Channel më rriti që 21 vjeç. Lëm shekullin për të vijuar me titujt kryesor të një tjetër përditshme. Shojmë së bashku se çfarë shkruan Gazeta Dita. Çfarë fshehën këta të tre? Një dokument i paraqitur 2 net më parë në një studio televizive nga Servet Plumbi. A është autentik dhe çfarë thot profesor Plumbi për rrethanat e hartimit të tij dhe takimin e fundit me Ramiz Alin? Teksti i plot i palicensuar i mbledhjes së byros politike në detorin e vitit të 1989-s. Çfarë thuhet për ish-pronarët dhe ish-përndjekurit në këtë dokument? Çfarë apeli u bën Plumbi mbi të drejtën e kundërshtimit Nanës dhe Berishës tashmë pas vdekjes së Ramiz Alis? A ka pjell Katovica e dieshme? Familjen miliardere Berisha, a përfaqësojnë ish katovicarët e supozuar një dinasti financiare tashmë në Shqipëri? Faksimilet, intervist dhe analiz, të gjithë dokumentacionin e plot dhe analizën përkatëse në faqen 23 të gazetës Dita, ndërkohë që materiali është ilustruar me foton e zotit Nano, zotit Berisha dhe zotit Ramiz Alia. Facebook e ratisur i Ministrisë së Punës vidon policinë, po boj fansa në Facebook, faqet e së shtunës postimet në Facebook në përmbledhje në faqet 12 dhe 13. Mesazhet e lexuesve për ne dhe një falënderim nga Ardian Thano. Nga e hëna 14 tetor, Gazeta Dita do të ketë edhe çmim të arsyeshme për qytetar 30 lek. Çobaj dhe Gjeka, favorizimet për lotarin kombëtare, kallëzim penal, dy drejtorve të bodës. Muzafer Koruti, replik me Primosh Shllakun për akuzën ndaj meje ndaj fletrofes për çabejt. Reagimi kreut të Akademisë së Shkencave për intervistën e gjuhëtarit në Dita. Shllaku nuk e ka hallin tek mbrojtja e çabejt, kërkon të zhvlerësoj mbrojtjen time ndaj shqipes letrare. Debatin për plasit në brondësi të kësaj gazete. Ecim me titujt kryesor të gazetës tema. Nga zhvillimet politike është kryer artikulli i kësaj përditshme, progres raporti i Këshillit Evropian, vlerësime për zgjedhjet, kritika për korrupsion. Sipas një medie e cila ka siguruar raportin e progresit të Komisionit Evropian për Shqipërinë që publikohet më datën 16 tetor. Në pjesën e kriterit politik vlerësohen me nota pozitive zgjedhjet, situata politike, miratimi i disa ligjeve kyçe si dhe plotësimi i detyrimeve të nevojshme për përfitimet e statusit kandidat. Në përgjithësi zgjedhjet shënuan progres të prekshëm në krahasim me praktikat e mbarshme, duke plotësuar kështu prioritetin kyç për mbarvajtjen e zgjedhjeve. Funksionari i parlamentit funksionimi i parlamentit më falni u përmirësua, Shqipëria duhet të përqendrojë përpjekjet e saj në një proces më gjithëpërfshirës konsultimesh dhe në forcimin e rolit mbikëqyrës të parlamentit. Është e rëndësishme që të tjera detaje mbi progres raportin në faqen 3 ku Shqipëria pret marrë edhe statusin e vendit kandidat për të integruar në Bashkimin Evropian. Shqiptarët çojnë Zvicrën në botror, ne mbetemi aty ku ishim. Në faqen 16 edhe artikulli referuar ndeshjes së djeshme Shqipëri-Zvicër. Lufta e civilve, blog në faqen 11. Auditi i lojrat e fatit, kallëzim penal dy ish drejtorëve.
Do sëri takim Bashar Rahma për të arritur konsensusin për në punësin civil. Lëvizja Socialiste për Integrim për kraj idejën që të ketë një takim mes kryeministrit Edi Rama dhe kreut të opozitës Lulzim Basha për të gjetur konsensusin për ligjin e nën punësit civil. Kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili tha se ata promovoi një takim të tillë, duke marrë shkase edhe nga një komunikim politik i ditës së sotme, nëpërmjet njërit prej kryetarëve të grupeve parlamentare, zoti Idrizi dhe ministrave Cili Bashi dhe Gjosha, ne vlerësojmë se është një moment i rëndësishëm për të rivendosur dialogun mes mashkullancës dhe opozitës, dialog i cili në mënyrë të natyrshme çon në zgjidhjet e problemeve dhe që nuk ushqen në faqen 4 dhe qendrimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim për ligjin e nënpunësit civil dhe diskutimet për të. Rama me krerët e policisë më pak drejtues, më shumë njerëz në terren. Kryeministri Edi Rama priti në ambjetet e kryeministrisë drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. E jeni si fjalën e tij duke u kujtuar atyre se situata e rendit është më e vështira që nga viti 1997. Kemi trashëguar shturjen më alarmante në policinë e shtetit që prej vitit të mallkuar 1997. Kemi trashëguar një situatë sigurie rendi të paimagjinueshme. Në faqen 6, deklaratat e plota të zotit Rama dhe të tjera detaje gjatë takimit me uniformat të blu. KLD-s lejon në mbledhje çomon i saraj shkelje flagrante. Opinion qeverisja nuk është performancë artistike nga Enver Opelli në faqet 10 dhe 11. Emërimet balancuese të Ramës nga Arben Manaj. Opinion gjithashtu në pronësi të kësaj gazete. Editorial nga Mero Baze, një propozimi pa më shjërshëm. Në antena brënda familjes, ditën e sot me lezoni, shënime nga ditari doktorit, nëse protest për parkingun e bashkimit. Lëmë temën për të parë pasqyrimet e zhvillimeve në Tirana Observer. Votat për nënpunësit civil, Rama negociata me Idrizin dhe Ndokën. Mashuranca një takimet me aleatët e Partisë Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, takimi Rama Basha për të arritur konsensusin. Emërimet, Policia Partia Demokratike e kallëzim penal për Rama dhe Tahirin. Takimi Rama këshillon kryepolicët mos pranonin ndërhyrje politike. Opinion njeriu midis dëshirës, pritshmërisë dhe përmbushjes nga gëzimtueshëm. Në suplementin e Tirana Observer lexoni diabeti të gjitha metodat e mjekësisë popullore për të kuruar sëmundjen. A do t'i kthehet ushtarak me digniteti i nëpërkëmbur nga imamët e Berishës? Opinion nga Fadeli Bardhi në faqen 9. Zgjidhjet të gjermane dhe ardhmja e ekonomisë europiane nga Kristal Hykaj në faqen 9. Tahiri merr vendin e parë, vota të shumta për Agullin dhe Ballën. Anketa njeriu i vitit. Akuzat të zjarrit në pyje vihen nga sipërmarrës të tregtisë së Drurit. Mbrojtja e midisit është kthyer në një emergjencë kombëtare, problemi nuk është një vetëm por nis që me prerjet e pyjeve deri në zjarrvënien e qëllimshme apo ndotjet. Për të diskutuar mbi problematikat dhe zgjidhjet në faqen 7 dhe të gjitha argumentet që kanë dhënë specialistët mbi situatën e zjarrvënies së qëllimshme në vend. Shqipëri-Zvicër 1-2. Humbin, por shqiptarët do të jenë në Brazil. Shqipëria u mund në qemal stafa nga Zvicra, por më shumë se dështimi tek shqiptarët e vërtet peshojnë ofendimet ndaj futbollistëve me origjinë shqiptare të helvetikëve. Në faqen 23. Burgjet e biznesit, Banka e Shqipërisë, qeveria nuk ka mundësi të shlyejë këtë vit. Bizneset nuk do të mund të likuidohen me shtetin brenda këtij viti. Çmimi i paqes, 10 njerëzit që duhen të kishin fituar Nobelin, nga Papa John Paul i dytë e deri tek Mahatma Gandhi, di organizata kundër armëve kimike fitoi Nobelin e paqes për vitin 2013. Nga miti Sizifit tek absurdi dhe revolta, nga Luano Rama, një profil i rrallë letrar personal me shkrimtarin unik Albert Camus, nga Luan Rama. Vijoj me titujt e gazetës Integrimi. Akti normativ LSI promovon konsensusin të takohet Rama dhe Basha. Kryeu i grupit parlamentar Lëvizje Socialiste për Integrim, Petrit Vasili,
momenti rëndësishëm për të rivendosur dialogun për çështjet madhore dhe në shërbim të qytetarëve. Deklaratat e zotit Basili në brumci të kësaj gazete. Ministra e Integrimit Gjosha dhe ministri për marrëdhëniet me parlamentin takojnë kryetarin e PD-s Botimit Rizi. Rama dhe Basha duhet të takojnë për të mos humbur momentin dhe shansin që ka Shqipëria për të marrë statusin kandidat brenda vitit. Të gjithë qendrimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim për liqen e punësit civil në brumci të kësaj gazete. Fjala në kuvent, ndutja e lartë në Elbasan, domosdoshmëri masat e ashpra nga Bujar Klogjeri. Deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun e Elbasanit, Bujar Klogjeri, duke mbajtur një fjalim në kohën e parashikuar për diskutimet jashtë rendit të ditës në seancë parlamentare të sejmtis, ka folur mbi problematikat e shumta që ha sot qarku i Elbasanit, duke u përqendruar tek ndotja e mjedisit. Ai deklaroi se ndotja e mjedisit është problemi më kryesor në këtë qark dhe që kërkon si dhe të menjëherëshëm. Zoti Klogjeri bëri thirrjet se qeveria e re duhet të ashpërsojë masat për zbatueshmërinë e ligjit në mënyrë që bizneset dhe qytetarët të bëhen më të ndërgjegjshëm për mbrojtjen e mjedisit. Nasip Naço t'i japi mesazh të ri drejtësisë ato që presin qytetarët. Ministri i Drejtësisë në mbledhjen e KLD-s. Bursa për master dhe doktoratur jashtë vendit kriteret e aplikimit. Nora Malaj gati fundi posaçëm për studimet e kërkimit shkencor, zëvendës ministri i arsimit dhe deklaratat e zonjës Malaj në faqen 11. Ministri i mjedisit Koka, ndërhyrja urgjente në situatën mjedisore është çështje kombëtare. Zbardhet raporti 16 tetorit për Shqipërinë. Këshilli Evropian do të ketë rekomandim pa kusht për statusin kandidat. Gjermania mbështetje në procesin e integrimit. Gjosha Hoffmann, detajet e takimit të ministres e integrimit me ambasadorin e Gjermanisë në Shqipërinë në brëndësit të kësaj gazete. Ecim me titujt kryesor të gazetës Zëri i Popullit. Ligjin ta bëj shteti, jo krimi. Kryeministri Rama takon drejtuesit të lartë të policisë, kjo skuadër duhet të jap fund epokës së sundimit të më të fortëve, e porsisë së krimit, privilegjeve të krijuara nga politika. Para ligjit dhe semaforëve jemi të gjithë të barabartë. Në brëndësit të kësaj gazete edhe fjala e mbajtur e zotit Rama. Akti normativ që li bashkë takon Idrizin nevojitet konsensus për administratën politike. Raporti i Odirit në zgjedhjet të Ministrisë së Punëve të Jashtme gatishmëri për zbatimin e rekomandimeve, Ministria e Punëve të Jashtme për shëndet raportin përfundimtar të OCB Odirit mbi vazhdimin e zgjedhjeve parlamentare të 23 qershorit 2013 është zhvilluara në Shqipërisë dhe falenderon ekipin ndërkombëtar të vëzhguesve. KLD imrimet palishme në krye të gjykatave, Naço të zbatoj ligjin me përpjekmëri, i saraj pa drejtësi në KLD kërcënim për drejtësinë. Auditit e lojrat e fatit, Ministria e Financave ka kallëzim penal 2 ish drejtorve. Ministre Velia e nisë reformën në inspektoratin e punës. Gjermeni do të promovojnë fort turizmin. Beturinat emergjensë kombëtare, Ministria e Mjedisit mbledh shoqërinë civile. Opinion e ligjit sponsorizimeve i papërshtatshëm nga Sadedin Çeliko. Avokat apo avokati apo avokat për avokat nga Bujar Ferati në faqen 10. Rama Meta ndryshon Tiranën që Qelbi Saliu tani do integroj Shqipërinë që bllokoi Berisha nga përparim Halili opinion në faqen 9. Shëndetësi kurat popullore kundër kollës, fruti kurues për gurët në veshka, përbërësit që trajton probleme e tiroides, hernia diskale, këshilla për trajtimin, perimja më efikase kundër problemeve në prostatë, barna popullore për shqetësimet në fshikës. Kurora më e lashtë në Europë nga Idris Pasha në faqen 15 të kësaj gazete. Gjithashtu në brëndësi të Zërit Popullit lexoni, raporti i KE-s për Shqipërinë progres me zgjedhjet duhen rezultate për luftën kundër korrupsionit. Urdhri Tahirit çlirohet sheshi Italia. Ndron kryesisht pamje sheshi Italia i kthyer prej një viti gjysmë në një parkim privat dhe pse ndodhi përpara stadiumit kombëtar që Malstapa. Ky shesh ngjante për ditë më shumë një kaos urban. Reportazhin në fjalë për këtë shesh, por edhe vendimin e fundit të nga Ministria e Brendshme për lirimin e tij në brendësi të gazetës Zëri i Popullit. Ecim me titujt e gazetës sportive, gazetës Gol. Kapitullojmë edhe me Zvicrën, bëjmë humbjen e tretë radhazi. Shqipëria mundet nga Zvicra 2-1, duke koleksionuar humbjen e tretë radhazi. Na ndëshkon sërish Shaqirin në një gol fatal i lang. Gol i vetëm për Tanë të shënua
në fundin e ndeshjes nga Salihi me 11 metrash. Zvicra siguron zyrtarisht kualifikimin për në finalin e botrorit, Brazil 2014, ndërsa Shqipëria pas kësaj humbje mbetet në vendin e parafundit në grup me 10 pikë. S'kemi më asnjë matematik për të shpresuar me Kipron ndeshjen deri. Në faqen 2 edhe të tjera detaje mbi ndeshjen Shqipëri-Zvicër, e cila përfundoi me rezultatin 1-2 për Zvicrën. Dhe Biasi vuajt të momentit e pakujdesisë optimist për të ardhmen. Super Hollanda 8 gola Hungarisë, Gjermania arrin të presë biletën. Të mëdha të nuk zhgënjejnë, Hollanda, Gjermania dhe Italia zyrtarizojnë kualifikimin për në finalet e Brazilit. Fotot turpëruese, zvicerianët tallen me stadiumin, mirë se vinin në një botë tjetër. Mavraj, s'mund të krasohemi me Zvicrën. Deklaratat e mbrojtësit në faqen 2. Shaqiri shqiptar të bëjnë tifoz, por ne në Brazil. Ylli i Zvicrës kërkon të ngushëlloj fansat kuqezi pas humbjes në faqen 2. Edhe thirrjet që ka bërë shqiptari i cili luan në Zvicër. Dhe me titujt kryesor të gazetës sportive të gazetës Gol, përfundojmë së bashku dhe pasojmë në shtypit për ditën e sotme. Ju kemi kujtuar edhe një herë të gjitha zhvillimet, ndërkohë që materiale mund detajuar si gjithmonë i lexoni në brendësi të tyre. Do vazhdojmë transmetimin tonë drejt për drejt sot me Entelën, si gjithmonë për të qenë të shtunave në një vend i cili tashmë është bërë i njohur për gjitha anvisat, për gjitha të cilët na dinë nga shtëpia, për shkak se tregu i fruta perimeve tek Vaseshanto është ai i cili edhe sot do na sjell përveç produkteve më të reja, por edhe çmimet, të cilat ndryshojnë nga java në javë. Ku patjetër e shtuna karakterizohet si njëra ato ditë të pazarit për të gatuar sa më shumë, për të patur mundësinë për disa gjëra më të mira, meqense familja mblidhet në shtëpi. Mirëmëngjes Antela. Mirëmëngjes Besi, mirëmëngjes Manjola. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhën. Ëm kështu marr malli. Ke busjesh shumë të ëmbël sot. Të sforcuar edhe mundet. Të sforcuar. Gjithsesi nuk të duket sforcimi. Sot duaj që të më ndihmosh, më qenë sa ke ditën e fundit. Të japësh disa receta. Do të bësh të çaj si. Ku jemi ne tek spinaqi? Po. Jemi tek sallata jeshile, që të gjithë dinë se si ta gatuaj. Por sallatën jeshile mund ta përdori më edhe në sallatrat e ngrohta, se jemi mësuar gjithmonë që përdorim sallatat e ngrohta. Po. Të jap një recetë me sallatë jeshile? Po. Marrim sallatën jeshile dhe vendosim poshtë një peshku të pjekur. Kjo është zbukurim, është dizajn, një dekor në pjatë. Të pëlqeu receta ime. Kjo janë për zbukurime, por nëse duam të bëjmë sallatën ngrohtë, mund ta bëjmë sallatën e ngrohtë. Dhe më dhaja, shtrohet peshkur e atë lëk. Po pra. Për sallatën e ngrohtë, po japun një recetë të thjeshtë dhe të shpejtë. Në një tigan, grim pak shep të thatë, bizele, speca, i presim në shirita, speca të kuq, speca jeshil, dhe pastaj në fund vendosim edhe 2-3 gjethe sallate, po të kputura me dorë, se po sheshni. Sepse pastaj si e përshiruan. Pastaj hedhim edhe parmigiano sipër. Ma ves kuqëra më hajmë gjithë. Ti më thua që do nga breku, se na çmund dhe 33 do i bëj. Po pse kush ta thotë që do nga breku sot? Po sot s'më pyet të bëj. Bën mirë për mëngjes. Pastaj shkoj tek spinaq. Sa ka ditë do. Do të na rrish na shpjegove ti se se si mund të shohim të bukur një pjat? Jo, kjo ishte një sallatë e ngrohtë. Përveç po, përveç sallatës së ftohtë që mund të bëjmë me sallatën jeshile, ajo ishte një sallatë e ngrohtë që përdoret në stinën e dimrit për të shoqëruar një pjatë peshku. Kjo është bërë një ambis, një gëzhinjere për të pasur zili. Po, tani Manjola është vetë ajo të më japësh një recetë për spinaqin. Ja ta them unë. Po pushoti me ato tuan se ti na kanë. Do të ndojmë mua në prop. Byrek me spinaq. Është një alternativë shumë e mirë. Burani. Ose spinaq kështu. Këndi, të thjesht fare. Më jep një sallatë me spinaq, Manjola. Një sallatë me spinaq, e do të zjerë apo të pazier? Të pazier. Pazier. Të lënë të konservuar kështu me erza. Ja. Pesë mari me lajë. Po ajo është ajo është dilla. Moj. Tani ti do të dëgjosh recetën time. Okej, mirë, po kam frikë se mos kesh kuptuar ndër shikuesit, mos ajë më. Do të thashë ti. Vazhdo, po jep. E marrim spinaq. E grim. E lajmë pastrojmë. E grim. Do të sallatë? Po pra. Do të thonë të zier. Marrim spinaqin, domethënë e lajmë pastrohet, i prejën ato pishat të pishtave, po pritani për se. Ta zgjat, ta zgjat. Onërti lanë. Marrim me delë, pastaj na jep recetën. Marrim
telefon. Mirë, atëre, ja, një recetë e shpejt është me për sallatë me spinaq, që këshillohet, edhe kjo shoqëron pjatat që janë ose pjata me peshk ose pjatat me mish. Pasi kemi pastruar spinaqin, mbajmë vetëm gjethen e spinaqit. Po të e tha? Po. Po tani po e them nga fillimi se si bëhet, sepse ndoshta vazhdo ti po e lëmë dash. Po. Mos ta un ko televizive. Në një filxhan vendosim vaj ullirin, vendosim balsamiko. Balsamiko? Balsamiko është ajo salca, uthulla e trash, që përdoret për rukola. Me krip dhe me piper, e hedhim sipër spinaqin, pastaj po kështu duhet pra. Pastaj kemi prerë një fet moll, një kokër moll në feta të holla. Kjo me atë piperin në... Duhet pak piper pra në sërë. Kje pak srabizm dhe suri majtë. Seriosisht e kam është, e? Okej, mirë. Të regulojmë. Edhe kështu është një salat, du më thonë, në spinaq. Pasi kemi prerë dhe feta të mollë në feta, kemi shruar e kemi prerë në feta. Molla është e fundit që vendosët, që mos të nëzihet. E edhim edhe lëngun sipër, i trazojmë të gjitha bashkë, të salcën po i shuajmë shëmbëm edhe këshu shëshëron pjatën me peshk ose pjatën me mish, po zakonisht me mish të bardh shëshërohet, që është mish i pulës. Se në vishim të, më bënë një test tjetër, ha? Po, mirë, ja, kemi kungullin. Mirë një recetë të bërekut me kungull. Bërek me kungull. Kemi dy loje. Kemi dy loje. E qërojmë. Do japim atë sirin, a, me përbërës kryesor. Për shumë lau do më përqente kungull, që e pak mishtë të grirë, përbërjen e përbërjes së byrekut, më pas të rrholjen e petëve, sepse unë jam jo në blerjen e petëve, pra jo në petë të gatshëm, ose gjysmë të gatshëm, dhe më pas shtrirje në tepsi, që do thotë mund të jenë petë të cilat janë të pa pjekura, sepse zakonisht në sezona edhe piqen petët, për të krijuar pak edhe pra për t'i dhënë edhe një shije tjetër dhe më pas nis shtrimi me përborjen e tila është të zjedhë. Ajo është me rëgjë pishën petë. Po të tregoj në disa zjedhë me pishën, pishën. Po, ka dhe një recetë për kungullin. E marim kungullin dhe presim me forma për Halloween. Edhe mund t'a bëjmë në pjato të skuqur. Si të ati me kungull ka disa recetë. Edhe të skuqur. Kjo Halloweenit është e para, mund t'a bëjmë edhe në shpikur të bukuruar shpin. A, sa bukur dashë. Ato, pe ato janë kungujt e... Po, janë kungujt e tjerë, nuk janë këta kungujt që janë këtu. Po, pra. Edhe Halloweenit. Po. Datën 31. Po. Në kam gjetur maskën Manjolës. Manjolës gjeja maskën ti, po. Në të pashe ka fungull. Për kungullin të anin. Janë disa receta me kungull. Mund të bëjmë byrek me sheqer dhe byrek me krip. Kungullish mund të përdore. E kalova testin unë? Po, e kalova. E tila po, ajo është pati e ëmbël. Është pati e ëmbël, kam përshtimi, nuk ka nevojë për sheqer. Kështu është një recetë që bëhet, breku bëhet me shumë është me vej edhe me sheqer, me qësë është zonja. Zonjë mirë më gjesëm. Me sheqer nami ti. E për sheqer, pra së është e ëmbël. Vinit na jep një pak recetë që bëjmë breku me sheqer, me kumë me sheqer. Ja, shkoj që di. Po gjithë din që ta bëjnë, gjitha në visat din ta bëjnë. Po të me sheqer, unë s'kam të qua në jetë. Jo, me sheqer, unë nuk ti që i dhe sheqer, i dhe të krip, sepse gjithë si shumë amë. Dohet me krip, bëhet edhe me sheqer, edhe zonë e korë që se bënë më shumë me sheqer. Ti do më trashësh ma. Kungrin, gjithë në visit e përdorin, ka në visit shumë që e përdorin dhe mirë se unë. Kungrin me sheqer, bëhet edhe me sheqer, e me vezë me gjallë për shumë, pa shikera me krip. Po, pa e si të që t'jemi nga kamera, më mirë këta unë këtë këtë. Kungë me shikera bëhot me bezën, qumshin, një gotë qumësh, së masën, së sa të shkona. Me gri kungën, o më rento, me lukë, kemë pëzë për parën e zërën. Nërsa tani është më dërruar, pa, ke bëjmë në rende. Në rende, me kungën e qitë me pjatë ose me jenë, me të nxerë. Merë ko atë qumshin, vezën, gjalpin, e përdor bashkë edhe e hullës këtratë. Ma është të rëdë kungu në qitutin e vetë edhe e hullë të që ka përgatit me kungu me kripë. Edhe me shiqer njëti po. Po, e njëta mënyrë është, vetëm që për ata që preferojnë zona e Korçës në fakt e bën kungullin me sheqer bërë. Po, shumë. Ka dhe me kripë dhe me shiqer, njëti përdorim. E njëti përdorim, po. Në fakt, kure kemi përdorimin me kripë, aty mund të shtojmë edhe mishin e grirë në fakt në bërë. Ja, kungullin zda nasë jo. Nuk da, vetëm këshu. Vetëm qumësh, vezë dhe gjallë. Po, vetëm këta. Thoa për bërek, vetëm thjesht shjeto me kungull, sepse në qëfëse kemi përbërës të parë mishin, edhe kungulli mund të shoqërohet, dhe bëreku me mish, me kungull dhe qep. Po,
shëgjurat me qepë me mish, po. Kemi shegët këtu, të cilë zonë, ja? Shegën unë, në fakt, zëgonishe e marë nga zona ime, ndroqin. E në vetë nga ndroqin. Peza, shesh, ndroqin. A shegë, je lukur trash, është nga janë lukur hova. Asë ma josh, asë amën, është shegë e varietetit për pashër. Shegë, pa, në shegë. Kemi luatje të çmimit nga jave e kaluar? Luatje të çmimit, është rritur çmimi, është tu? Ja, ta rritur çmimi, se nuk ka, po unë zakonisht 800 aqishe, 800, pa. Specat me sa i kemi? 500. Ja, qepa me 600, kemi hurmën farzez me 500. E ke gjithë më lirë se sa të tjerë, të se kanë shkuar me 700, me 800. Ja, unë kam gjithë mund malin tonë, jam nga 50 tash. Pa. Kastraveci me sa është? Kastraveci janë 700. Domatja? 800. Në fakt, keni të shmimet më të ullët. Edhe spinaqë që këtu se nuk e thamë është me 800. Është tufa me 800 apo kilogrami? Kilogrami. Po zakonisht një tufë sa... A farë veni, i temi ne, a farë, ja i brite, a farë veni. Gjithmonë me gjithë tim, është farë veni. Kurse, po është gjithë trash, a farë i brite, a farë... Shumë, farë në tjashme. Po, mi më fjallë se si mund të dalojmë edhe në qëfë se është edhe prodhim vëndi në fakt, e shikojmë nga gjetja, sa me i më të jetë gjetja, sa me... Aqë me i më tjetë, aqë me veni trashë, se prodhim me veni, si nuk... E në farë atë pishme. Mirë, faleminderit, zojmë punë të mbarë. Shkojmë tek një tezgë tjetër. Është tezgë që ka prodhimet e importit. Shikojmë që kemi pjeshkët. Nuk e di me zërin si jam, sot dëgjoj një trëk-trëke. Edhe me veshjet. Edhe me veshët. Edhe me veshjen. A, me veshjen, a, faleminderit. E mund nga flisni, mirë më gjesi, ja. Nuk do... Kam punë shumë mirë, vazhdo se flasun për punën tuaj. Kemi portokallet këtu, që janë portokallet importi, është shmimi 2200 lekë, është rritur pak, sepse 2000 lekë, se puna kanë thënë javën e kaluar, kemi mandarinat, mandarinat, që kanë ardhën 2000 lekë. Akoma s'kemi ngrë mandarina, këngë? Unë kam ngrënë për vete. Unë s'kam ngrënë akoma. Unë kam ngrënë, jam pak të atë akoma, për shumë. Po jeri e shilekë, po Po, gjithsesi edhe të hata janë shumë të mira, tani që vjen edhe gripi i vërtall, është mirë që ti kemi në tavolinën tonë si portokallin ashtu dhe mandarinën. Sa është çmimi i mandarinave? Sa është çmimi i mandarinave? Sa është çmimi? Sa? 180. Me 180 është mandarin vendi. Unë pa punën gjysmë kilogrami. Po, gjysë kilogrami. Kemi pasaj hurma s'ka vlera ushqyse e mandarina. Urdo? S'ka vlera ushqyse. Si, që ka? Si s'ka. Ku ka ujë? Është shumë rekomanduar. Ka vitaminën C, besi. Po, po filas të shi, jo si portokalli, jo si kategoria. Në thot jo aqë i pasur me vitamina. Po, mirë. Sidomos, mandarini është kështu se të tërheqet edhe me atë aromë, unë e ke shef, zakonisht në tavolinë ose në shtëpi do ta mbash vetëm se të ndizet shtëpia me aromë të këndshme. Kemi pastaj pjeshkët, të cilat janë pjeshk importi, pjeshk nektarina, nuk më kam vendosur çmim këtu, zotrin nuk po flas. Kemi mollët, kemi shegët. Që këto shegët janë shegët e korçë, e shkodrës, si na kanë thënë herën e kaluar. Sot njëra janë shegët, shega po që është frutë mrekullueshëm. Zotëri, sa është shega? Se kanë mund jenë fares, po më kushtojnë rëndësi. Zotëri, sa është shega sot? Para një informacion. Është 250 kg. Me 250, para disa ditëve nëse ju kujtohet, kështë dalë një zbulim i ri, që fitë për shegën, e cila mund quaj edhe si viagra për trupin e njerëzit. Përveç se të forcon rrinë, flokut... Pra që përdori shumë në estetik. Si? Dikush në ka sjell pula, po të gjë një pula që po kakaris, po përkët të shega. Shikoni se çfarë shegësh, kjo vjen diku te gjysmë kilogram. A për në qeras me ishe? Po, në faktu nuk i kam shumë qef, të janë të mëdha se më duken se jo bio. A, kemi ftojnë. Po, pa skandal ftojnë. Hemi ti. Skandal ftojnë më në fund këtë jashtë. A, zot jetë do njëri shtatë zënë të nga ne. E që ose janë shtatë zënë, me vrapë në tregë edhe dhjet në studia. Kemi ftojnë që me siguri janë ftojnë një vëndin. Po, kanë aromë të mirë, duke cikur janë të shartuar në mosta. Se mëse nga Saranda? Si, nga Saranda. Jo, ftojnë nuk janë nga Saranda. Nga janë ftojnë? Nga kanë ardhur? Nga fshatrat e Tiranës. Të ca është kilogrami?
200 lekë është kilogrami. 2000 lekë. Po. Ku qashtë të njëtë? Po. Që dy shtojnë të marrës? Po të marrës. Do të të Emiliano Tironës, jo Tiranë. Tironës? Po se, jam pak fanatik për dialektin. Po, po. A, po ne nuk në shkon. Po si më të thonë? Se se temi dot. Tironës. E tila Tironës. Ose nga Tirona. Jemi nga Tirana, edhe kuptohet që nuk jemi Tironës. Kemi limonat, këtu thotë që janë me 1130 lekë, ndërkohë që gjithandej javën e kaluar kanë qenë me 250. Mund vini te shtëpia ime nëse duan të merrni. Po, okay, shumë mirë. Tani ai theti pasi jemi grirë, kemi bler dy kokra limon 650 lekë. Apo limon. E dëgjon ti më? Më dëgjoa se te ullin. E dëgjon në Manjolën. Është te dega ullinit. Kujtova se ta ullin. Manjalo si palët, të. Sot e ka emocionet. Kemi pasaj kumbulla, të cilat janë kumbulla importi. Sa se janë përbejë së filloj shumë ushimet. Mon kujtova si ishim për qyto. Ushimet që kanë kaluar sezonin nuk është se i këshilloj shumë. Pasaj vim për sëri këtu dhe pezga, që kemi perime me shumit. Ato speca janë do të kushit për sa të kush? Janë speca që përdoren për kogozhare. Pat ulqa. Të tjerat, dhe specat i shila. Më thot trektari që është këtu. Këto janë kogëzhara, ato janë speca. Këto janë për speca turshi, po të e mund. Nësë tre, këto janë për speca turshi. Bëjnë të mbushura me lakër të bardë. Specat mbushura. Ose në korqë i bëjnë speca me gjiz, me salc. Po, specat me gjiz, me salc, janë... Më shikonë në tela që unë kam potencialet të forta, sa që më që se kam shprejhur ambisën brënda meje. Po, në pak unë tua të tregoj domate, janë të domate që unë e kisha shumë qef në fillim sezonit, të duke më brodhim shqiptar. Qëfar të më ku? E thot që janë domate zëmërkau. E di që janë zëmërkau, se unë i kam shumë qef. Fillojmë nga bitë me trajtarës të një edhe i bënë pazarit të shtunët. Ja, mund të bitë rrasë të një për shumë dhe knaqështë. Si si? Shko pi kafe me qunat. Si si? Nuk të kuptava. E më rrëtë në trasë me timi e tha dhe shko pi kafe me qunat. E në tila, tani, këtë dy zgjedi, ose do e mbullësht tani për 10 sekonda? E mbullë për 10 sekonda ju për shëndes me domatët, sepse kemi lidhjen tjetër pas taj. Psa e... Oke, sa do më thënë imaginohet që farë mbullje, për i bënë manjollës ti. Do të përshëndes të fond, edhe unë të. Se e që ka mështruar mirë këtë. Mirë të të mështruar. Ndjavë së më bukur. Pa tjetër. Dëkom, të ndalimi tek publiciteti, muzika, klipi. Do më thënë edhe takojme në studi me të ftuarit. Të. Jemi sërish të bashkë në trasetin drejt për drejt, ora është 8 minuta, 12 orë, ditë shtunë. Në fakt, jashtë premtohet një kohë e bukur, një kohë plot diell dhe temperaturat të nxehta këtë ditë të sotme. Ndërkohë që neve në studio, në fakt, do të kemi një diskutim në këtë pjesën e parë të orës së dytë të transmetimit ton me kryetarin e shoqatës së të verbëve në Tiranë, Ermir Kapitani. Mirë se erdhe, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E kemi lakuar emrin tuaj për komisioner pranë avokatit popullit. Nuk e di çu po më tej. Është një iniciativë, kjo iniciativë ka filluar ndoshta po bën vitin, është një propozim i avokatit popullit për të pasur një person me aftësi të kufizuar si komisioner pranë tij, pranë avokatit popullit janë tre komisionerë dhe njëri prej tyre si thua ishte vendi vakant dhe ai propozoi në kuadrë të ndoshta të gjithë përfshirjes, në kuadrë të që edhe personat me aftësi të kufizuar në përgjithësi mund të i jepet, si thua, mundësia për të kontribuar edhe në administratën publike. Unë konkurova dhe një nga propozimet ishte emri im. Pritet shumë shpejt, domethënë nga parlamenti i ri, parlamenti që kaloi nuk e bëri. Parlamenti i ri shpresojmë, domethënë mbase do ta marrë shumë shpejt në konsiderat të propozim të avokatit të popullit. Dhe përveç funksionit, besoj se do të shërbeni edhe si një zonjë ngritur për gjithë shqetësimet që do të kenë personat me aftësi të kufizuar. Zëvendës ministrja e mirëqenies sociale dhe rinisë është gjithashtu person pra që përket kategorisë me aftësi të kufizuar. A është kjo një përfaqësim për juve? Të qenit një person me aftësi të kufizuar në një
si tu është pozitë drejtuese në administratë, sidomos në qeveri, vërtet është për të përshëndetur, është se sa pasaj kjo e përket asaj që ajo përfaqëson stresat në nevojë ose personat në aftësi të kufizuar, kësaj gjëje nuk po hyjmë, por gjithsesi është shumë mirë dhe unë e përshëndes atë zonjë dhe uroj për postin që ka marrë dhe vërtet të shërbej si administratë shqiptare në tërësi dhe personat me aftësi të kufizuar në veçanti. Në lëm pas, me gjithse po afrohemi edhe në muajt e fundit jemi të 2013-ës, por lëm pas një muajt e torë të ngjeshur, pa kënaqësie ndaj qeverisë kaluar. I referohem ligjit për statusit në të verbërve, gjithashtu i referohem edhe atit të përfaqësimit. Cilat janë detyrat dhe detyrimet e qeverisë së re dhe në rastin konkret me Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, a ka një gjuhë të mirë, një komunikim të mirë për të marrë parasysh të gjitha vështërsitë që ju keni ndeshur? E kam fjalën për listën e fryrë, e kam fjalën për ato kompensimet që juve për fatë keqa u hoqën. Pra, a ka nisë një bashkëpunim ose një dialog ose a është aja për jush për të njohë realisht problemet që keni? Është akoma herë të themi, do më thënë që qeveria e re do tjetë aqë e mirë me nesët në realizoj të gjitha ato që ne kërkojmë. Të gjitha, kur themi të gjitha, do më thënë nuk kemi parasysh gjithçka që ne dëshirojmë. Të gjitha ato që ne e quajmë të domosdoshme, ose ato që të drejta që ne janë shkelur gjatë qeverisës së mëparshme. Megjithatë, ne sigurisht që nuk ngutemi, ne sigurisht do fillojmë nga ajo që është aja për të komunikuar, pra duke takuar njerëz, duke kërkuar, duke dhe pastaj me ato që, për mos shkuar atje kur ne kemi shkuar disa kohë më parë, do të thënë për të shprehur atë si thua për të shprehur problemet tona ose për të kërkuar ato nëpërmjet disa formave që edhe për ne nuk janë shumë të si thua shumë të rehatshme apo shumë komode, do të thënë për të kërkuar ato me protesta. Megjithatë, unë mendoj që qeveria e re ka filluar punën pak ditë, ne do të jemi gjithmonë në kontakte me të dhe sigurisht duam që së pari të na mirëkuptojnë, të na mirëkuptojnë pasi ne jemi të vetëdijshëm për atë që kërkojmë, kërkojmë që të zëm vendin e duhur në shoqërinë shqiptare, përbëjmë një përqindje të saj, siç përbën një përqindje çdo në gjithë botën personat me aftësi të kufizuar, kështu që në përputhje me të ne kërkojmë që të kemi edhe pjesën tonë në këtë shoqëri. Duke filluar që nga ato beneficet që ne na bëjnë që të kemi një jetesë si thua normale, duke vazhduar pastaj me pengesat që shteti dhe shoqëria në tërësi, barrierat më saktë, se pengesa ndoshta është pak fjalë jo e dur, këto barriera të cilat shteti dhe shoqëria duhet t'i përshtasin dhe për personat me aftësi të kufizuar. Kështu që ne sigurisht do fillojmë, siç thash më parë, të kërkojmë ashtu siç njeh dhe demokracia në mënyrat nga më të thjeshta, pra duke biseduar, duke u konsultuar me iniciativa të ndryshme ligjore, kur ato të jenë dhe ne të kemi zërin ton atje, dhe në këtë mënyrë do të vërtet punët do të shkojnë më mirë. Ne do mirë kuptojmë sigurisht vështirësinë e qeverisë në këto momente, pasi kuptojmë që është një kohë krize, kuptojmë situata është një situatë e vështirë dhe këtë situatë të vështirë përveç se të gjithë shqiptarëve do ta vuajmë dhe ne. Kështu që si thua do të japim kohë qeverisë, jo për të thënë ultimatume sigurisht, por gjithsesi do ta mirëkuptojmë atë për vështirësitë që ka. Por gjithsesi do jemi gjithmonë në krye të lëvizjes së personave me aftësi të kufizuar për të kërkuar atë që ne mendojmë që realisht duhet kërkuar. Sot në Shqipëri pagesat e personave, pagesa e për paaftësi, si thua, pagesa për arsye të aftësisë kufizuar në shumë vende, në shumë si thua, njësi lokale në Shqipëri është, do të thënë, nuk është dhënë për disa kohësh, për 1, 2 apo 3 muaj, dhe kjo është vërtet një vazhdon të jetë kjo situatë. Vazhdon të jetë, sidomos në disa rrethe.
Por gjithsesi ne kemi marr si thua lajme të mira nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, e cila domethën ka mirë kuptuar sigurisht shqetësimin e personalit verbër dhe shumë shpejt ata do të kenë si thua do të marrin ato pagesë e cila ndoshta është për aftësinë e kufizuar, po të gjithë personat të përdorin për të arritur, për të jetuar, si thua, për të mbajtur frymën gjallë, nëse do themi. Për të jetuar dhe për të mbajtur frymën gjallë. Zotë Emir, më kujtohet nga viti i kaluar, patjetër që dita e shkopit të bardhë është një ditë të cilën juve e keni manifestuar, keni dalë nëpër rrugët e kryeqytetit, sidomos votimi i vitit kaluar ka qenë nga Hotel Dajti deri në Bashkinë e Tiranës me shkopin të bardhë, duke u përmendur patjetër për këtë ditë edhe shkopi i bardhë, historia e tij me radhë. Në fakt ajo çfarë është shumë e rëndësishme për ju, përveç se edhe po themi pagesave, korrektisë në pagesa apo rritjes së kësaj mirëqenie apo pranimi në shoqëri dhe në institucione etj. Rëndësishme për ju është që të keni një jetë shumë normale, jeta në rrugë, jeta si të thuash për të dalë edhe pa kontrollin e njeriu, se fundja fundit ju i keni gjitha mundësitë e tjera për të lëvizur, por në shoqërinë tonë nuk është njohur që gjërat të ndërtohen ashtu siç duhet edhe për me projekte afatgjata, duke llogaritur këtu pra edhe kategorinë tuaj, kategorinë të verbërve, duke përdorur si semaforët me semaforët akustik apo edhe shumë elemente të tjera gjatë rrugës. Në Tiranë në fakt janë vendosur disa semaforë, duken që ka edhe bokse, por që nuk ditë janë funksionale, s'kam dëgjuar asnjëherë. Jo, nuk janë funksional, kështu është e vërteta. Po edhe në qofshin funksional, do më thënë ato pak do përdojnë në këtë moment nga personat që kanë problemet të rënda shikime, se personat të verbë, se që më suar të temi, pasi është ajo përshtatshmëria, infrastruktura rrugore lë shumë për të dëshëruar për atë që i takon pra përshtatshmërisë për personat të verbë. Kur nuk bëhet, kur akoma nuk kemi një përshtatshmëri për ata persona që janë me karrige me rrota, të cilët për pak, shumë pak gjë duhet thjesht një trotuar, disa bordura që ulen në krye, bëhet me një lloj pjerësie, vetëm kaq, lë më pastaj për të bërë të përshtatshme për personat e verbër, ku jo rruga duhet të jetë, gjithë gjatësia e rrugës duhet të jetë e përshtatur me disa shenja të cilat e bëjnë të verbrin që me anë të ndjerit, domethënë me anë të këmbë dhe me anë të shkopit të bardhë, ai të dalloj domethënë drejtimin e rrugës dhe drejtime të tjera ku ato degëzohen etj. Sigurisht që infrastruktura lë për dëshëruar në të gjithë vendin ton pa përjashtim, duke filluar që nga kryeqyteti dhe deri nuk bëhet fjalë pastaj për qytetet e tjera. Ne gjithmonë kemi bërë thirrje dhe përbohet tashmë e zakonshme që ne vetëm të njëjtat gjëra kërkojmë, bëjmë të njëjtat gjëra, domethënë duke filluar që nga të ta quajmë marshim atë demonstrim me shkopin e bardhë, për t'i thënë shoqërisë që më shumë bëhet domethënë për këtë arsye, ndoshta që për t'i thënë shoqërisë që ne jemi këtu, domethënë kjo shenja, kjo shkopi i bardhë tregon që ne jemi të verbër dhe ne duam të së paku të përshtaten atë infrastrukturë rrugore e cila do të ndërtohet këtë jetutje. Nuk po themi që sepse vërtet jemi në kohë krize, vërtet domethënë të ardhurat e shtetit tonë janë të tilla, domethënë sigurisht që meritë. Po, po fakti që është. Po gjithsesi, jo kërkesat tuaja duhet jenë të qartë. Sigurisht. Disa kërkesa dhe kanë qenë ato që ditë i kaluar, ka patur ndonjë reagim? Ka pasur ndonjë pranim ose thonas? Ne ku ka qenë mund të thonë çfarë? Sot po bën një bulevard të ri. Sot kanë nisur punime për një bulevard të ri. Po, që nuk e di nëse jeni dini të projektit apo dhe nëse ky projekt ka përfshirë le të themi këto elemente të ri. Faktin për çem funksional bulevard. Ligji për, domethënë, urbanistikën edhe infrastrukturën rrugore patjetër që parashikon që të gjitha ato të bëhen me standarde të tilla që të përshtaten për të gjithë personat. Dhe patjetër dhe kjo duhet të jetë përfshirë, por inshallah, domethënë, kjo do të vjet funksionim dhe inshallah firma fituese nuk do mendoj që punon në Shqipëri, po punon në një vend normal të Evropës, ku ne në Gjermani. Bie fjala se ke fiksim. Sa ke që nisemi me lutje, domethënë inshallah në sensin që duhet. Kam edhe një pyetje tjetër. Meqense linjat e autobusëve në vendin ton kanë ndryshuar, a duhet të kenë autobusët sinjalistika, nuk e di për pikërisht për katër. Minimumi të paktën. Po paguajmë për biletë. Jo, vetëm një moment se jam shumë kurioz. Jo, kjo është rri edhe sapo janë bler, më kupton? Po, kjo është vërtet një pyetje që më jep kënaqësi të përgjigjem,
për atë që minimumi për të verbrit duhet për ata të verbrit të cilët jo se lëvizin në mënyrë pavarë, por të paktën dikush i merr i çon te një stacion për nga shkolla dhe pastaj zbresin te stacionit të shtëpia së paku për të verbrit të kenë këtë që të kenë një, si thua, një mikrofon atje shoferi thotë që këtu është stacioni i spitalit, këtu është i kinostudios. Jo, pastaj kur ata hapin dyert e autobusave dhe në stacione që nuk janë stacione, domethënë atje ku i do qefi ose ku ja kërkon dikush, domethënë për mos i paragjykuar dhe ata që punojnë në ose kur vërtet fatorino. Ose kur vërtet fatorino, por është mirë domethënë si në gjithë botën që të ketë një standard të tillë, sepse domethënë do të shërbente vërtet të verbit. Dhe ne kemi kërkuar në Bashkinë e Tiranës që herë, domethënë që të paktën autobusat ose të paktën të duhet atyre fatorinove që thonë që jemi te stacioni spitali. Kaq. Me të vërtetë informuar. Kur e kemi ditën e shkopit të bardhë edhe dita është organizimin, po çfarë është mendoj? Dita e shkopit të bardhë është 15 tetori, në këtë ditë, domethënë për është i bie një ditë tjetër, një fest tjetër për gjithë besimtarët musliman, të cilët sigurisht i urojmë, domethënë për festën atë ditë. Është i bie edhe dita ndërkombëtare e personave të verbër. Organizata jonë ka disa aktivitete, të cilat do të situohet të zhvendosen në datë një ditë më përpara. Edhe për arsye, jo vetëm për këtë arsye, por edhe për arsyen që ne këtë e festojmë me një koncert i cili për momentin e gjetëm një sallë të lirë në teatrin kombëtar, dhe ai do jetë një koncert që do këndojnë personat e verbër ose do performojnë, si thua, personat e verbër në bashkëpunim ose me spot me Sajmir Pirgun. Kjo është i njëjti eveniment. Jo, si jam marrë me këtë, po ndoshta duhet... Ishte për të shikimit. Po, për të shikimit, po, kjo është. Dhe më thënë dhe është i disat i vit që ne organizojmë këtë, personat e verbër që shumë kush e di që kanë një dhunti, dhe më thënë, për muzikën, ka shumë talente në muzikë që janë personat verbër, dhe në këtë rast, përveç promovimit të tyre, dhe më thënë, për të treguar që ata din të bëjnë muzikë, din të këndojnë, do këndojnë edhe me, ose do të performojnë, më sakt edhe me personat të tjerë që mund t'i quajmë këngëtar big apo të njohur, më sakt. Do të thonë, juve do spostoni nga data 15 në datën 14, edhe manifestimin edhe koncertin edhe diçka tjetër, për shkak se kemi festën e Kurban Bajramit. Po, është një ditë pushimi atëherë. Është një pushimi, festa Kurban Bajramit, dhe ndoshta për mos të prishim, po themi, atë festën e qetë nëpër familjet e zi shqiptarëve. Po, shqiptarëve, ashtu është. Unë, në fakt, do doja t'ju pyesja pak, megjithëse besoj se nuk është vonë, por çfarë bëhet me arsimimin e të verbërve? Mendoj se vetëm kjo ka pak optimizëm, në përkësa të dhe, nuk e sikur është dhe qetë kjo situatë. Dhe më thënë, kjo vërtet është një situatë, situash e mirë, ose e mirë nga ana sociale, nëse mund ta themi kështu, pasi të gjitha qeverit, sidomos edhe qeveria që kaloi, domethënë për vetëm një gjë që ne mund ta falenderojmë, ndoshta për pak gjëra, domethënë për mos ta kufizuar vetëm në një, është që ajo, domethënë për arsimimin e personave të verbër ose personave me aftësi të kufizuar, ndoshta në përgjithësi, por flas për personat e verbër në këtë rast, vërtet ka dhënë kuota të veçanta. Ne sigurisht që na pëlqen, domethënë që të jepet mundësia të gjitha dyre personave të verbër që dëshirojnë që shkojnë në përshkolla, dhe kjo është një mundësi që jepet edhe pa konkuruar. Është e mirë, por është edhe jo shumë e mirë, si thua, nga ana tjetër, pasi ne, nëse duam të jemi si të tjerët, duhet të kërkojmë, domethënë duhet të bëjmë dhe si gjithë të tjerët. Por megjithatë është një mundësi që jepet duke pasur parasysh që infrastruktura, jo vetëm ato që folëm më parë, rrugore, por edhe infrastruktura në arsim, duke përshtatur për personat e verbër, pra për të prajisur me ato mjete didaktike që ata përdorin, domethënë për ta bërë të arritshëm shkrimin dhe leximin, është vërtet e kushtueshme dhe nuk është se shteti shqiptar ka bërë ndonjë gjë shumë të madhe në këtë, që ka bërë gjëra shumë mirë në këtë drejtim. Dhe duke parë në këtë gjë, në këtë këndvështrim më sakt, është mirë, është dhënë mundësia që të studiojnë.
Personat e verbër, do më thënë, kanë pasur mundësi të arsimojnë dhe sot në shkollat e mesme, në shkollat e larta në Shqipëri, janë arsimuar rreth 300 personat e verbër, të cilët shumica për tyre kanë arritur rezultate bërtet të larta, të cilët kanë ndëruar jo vetëm ata, por edhe kanë qenë një shëmbull edhe për personat e tjerë, të gjithë personat e tjerë, por edhe kanë lënë si tuash një emër të mirë edhe për të tjerët. Dhe unë në këtë rast do t'i bëja thirrje të gjithë personave të verbër që ata arsimimin mos ta shfrytëzojnë vetëm për ato benefice që kanë, do të thënë duke vazhduar arsimin, por vërtet t'i japin atë maksimumin e mundshëm që ata kanë. Ndoshta nuk mund të jenë gjithë të shumë të mirë në mësime, pasi secili edhe të verbrit bën pjesë të pjesë, janë pjesë e komunitetit, kështu që nuk mund t'i quajmë të gjithë të zgjuar, të gjithë të nxënë një lloj etj etj, por edhe ata kanë, siç është shoqëria, me nivele të ndryshme, edhe ata nga niveli arsimor, niveli të nxënës janë të ndryshme. Sepse shumë njerëz nuk kuptojnë, nëse do t'i themi një verbër, do thotë është i zgjuar. Nuk ose është tjetra, nëse ka parë një person tjetër që nuk është i zgjuar, është do të paraqyjojnë me atë të parin që kanë parë. Në person e parë verbër që kanë parë, ashtu do t'i mendojnë të gjithë. Kjo është një lloj paraqyjimi që vjen ndoshta për të gjithë në raste caktuara, por mungesa e informacionit edhe këto emisione që ju bëni, që naftoni edhe ne këtu, edhe këto janë informative për masën e gjerë të qytetarëve që të kuptojnë që edhe personat e verbër janë njerëz dhe janë njerëz si gjithë të tjerët, pavarësisht se kanë një mungesë shumë të rëndësishme për të bërë ato, si thua, për të jetuar, do të thënë për të bërë një jetë normale, që është shikimi, por gjithsesi përpjekjet që ata bëjnë, përpjekjet që duhet bëjë shteti dhe shoqëria, vërtet që ata duhen të konsideruar si gjithë të tjerët. Kjo është minimumi që mund bëjë media, por unë uroj që edhe shteti, jo çështja e partisë, por shteti në tërësi, cilado që të jetë aleanca ose qeveria që kryeson, të përfshijë sidomos ligjin e gjithë përfshirë se ka fjalën për punësimin. Megjithëse ne ligjet asnjë nuk çalojmë. Ne, domethënë, që ka vite që kërkojmë një ligj për përfaqësimin në cilin të legjitimohet, është e legjitimuar përderisa shteti shqiptar, parlamenti shqiptar ka ratifikuar konventën për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar, por gjithsesi ne duam që një ligj përfaqësimi i cili të mbajë gjallë si thua lëvizjen e personave me aftësi të kufizuar. Domethënë të ketë një lloj, përveç të tjerës, të japi siç është ajo motoja, asgjë për ne pa ne, pra për çdo gjë që bëhet për ne duhet të pyetim, pasi nuk mendojmë që mund t'i dim të gjitha gjërat mirë, por të paktën ato gjëra që na përkasin ne, ato gjëra që na duhen ne për të bërë një jetë normale, ne edhe thjesht se jemi të tillë, i dim më mirë. Dhe vetëm për këtë arsye ne kërkojmë që kjo lëvizje të mbahet gjallë, qoftë edhe duke u sponsorizuar nga shteti për ta bërë sigurisht me ato, duke sponsorizuar ato organizata, ose si thua subvencionuar, ndoshta jo sponsorizuar, subvencionuar ato organizata të cilat vërtet kanë treguar që janë organizata që janë përfshirë shumica e personave në shërbim tuaj, me pak fjalë. E mbyllim me kujtesën edhe një datën 14, është posuar një ditë më herët, për shkak se përkon edhe me ditën e madhe të besimtarëve musliman, dita e Shkopit Bardh. Po, dita e Shkopit Bardh është faktikisht edhe java e tillë, domethënë kulmon me 15 tetorin, pra quhet e tërë java, kështu që ne jemi si thua brenda edhe me 14 tetorin. Të gjithë të verbrit, por edhe të gjithë qytetarët e tjerë janë të ftuar në teatrin kombëtar, në koncertin që do jetë në orën 6 të kësaj dite, por të gjithë të verbrit, sidomos ata të Tiranës, me që janë më afër, janë të ftuar që para ish hotel Dajtit të bëjmë një demonstrim me Shkopin e Bardhë për t'i treguar shtetit, shoqërisë që ne jemi këtu dhe kemi kërkesat, nevojat tona dhe duhet të na kujtoni së paku, domethënë duhet ju kujtojmë së paku në këtë ditë. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit që jeni me sot. Faleminderit. Në publicitet takojmë pas pak. Try to hack the secret code of future FX.
Ne rikthehemi edhe njëherë së bashku, edhe në këtë pjesë fundit fakt menduam që duke pasur parasysh edhe ndeshjen e dieshme, besoj se të gjithë kemi qenë tifoz, kemi pritur, pritshmërit kanë qenë të mëdha, të larta, menduam se ta shikonin. Ne kemi planet ose kanë parë, jam shumë i dukur se kanë parë. Vajzat edhe djemtë e transmetimit janë gatshëm bashkëpunues. Dhe po shikojmë momentet nga disa nga momentet e ndeshjes së dieshme. Nërsil kam nevojë edhe për komentin tënd. Jo kështu pas kuintave. Nuk dëgjohet. Salih kur ka shnuar penalti tash, imagjino ta humbisnim edhe këtë atyre. Mirë të marrim me komentin e fakt që është në faqen Ora News. Po ishte shumë e bukur ajo shqiponja. Shqipëria ka vazhduar të humbas me që ka fjala. Edhe shqiponja. As kam parë. Ishte një shqiponjë shumë e bukur, e dhuruar nga e fatit, domethënë e simbolikës së Lazios. Dhe ishte shumë e këndshme, ishte gjigande. Edhe ishin komente të tilla që shqiponja, facjellse, me fat, neve. Prandaj të thash, ishim në pritje të një ndeshje të mirë. Me stadiumin plotë për plot, gjithë të mira, domethënë bashkë. E di kishte edhe shumë zviceran. Dhe përveç atyre që thash që përplasjeve që kishin në rrjetet sociale tipit shqiptarët kundër shqiptarëve të tjerë që s'ka asnjë lidhje kjo. Ose nuk duhet komentuar gjatë sepse Zvicra luan me Shqipërinë, është kënaqësi dhe besoj shumë fat që edhe shumë shqiptar bëjnë pjesë në kombëtarën e Zvicrës apo në kombëtare të tjera dhe kanë një performancë të mirë, pra bëjnë realisht një lojë të mirë. Por vërtet dije rrugët e kryeqytetit ishin të mbushura me Raifonium. Ishin dhe pastaj kanë mbushur me tifoz, me tifoz. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se vini. Ti jeni mirë? Faleminderit. Pash ndeshin dje dhe nuk më pëlqeu shumë, me thon drejtën. Tani shpresat për mbotëror njëherë kanë humbur. Kjo është. Kemi marrë fund. Si dhe çdo herë tjetër neve shqiptarët për herë domethën na lë një peng shumë të madh futbollit. Duam shumë që të fitojmë, bëjmë shumë tifozlik, por un fakt isha me Zvicër, me thon drejtën. Po si dia? Më kënaqë, ha? Që bëhet, jam kuptuar. Domethën me shpirt më që me skuadrën tatë, me skedina më që me Zvicrën. Disi than ato tifozë zviceran, ku ishte stadiumi than? Mbati një herë e keqa, më to si banjo po. Po drejtë kanë thënë. Mirë se erdhën botën tjetër, ishin komentuar në gazeta dhe në kështu në rrjetet sociale. Po, ne jemi botë e tretë, më kupto. Po tretë. Bullgarisë na quajn kështu si. Ma thua një shtet që thuhet quhet botë e tretë. Po na fut me Afrikën e Veriut, me Një sekond, Afrikën e Veriut, Afrikën e Veriut ke Egjiptin ti, ke pastadiumin e Egjiptit me Tikmenia, katër terminale ka Kairo. Mirë, vazhdo as ti ilustroj un. Po ku kemi botë tretë, botë e tretë për ne jemi ferë. Mbi tokë. Ti ne jemi veni më skandalos. Edhe Majdonia ka stadium, e kupton? Ti jem patriotun, se ti jem patriot. Që janë patriot, se duhet t'jem është zotri. Ky ven nuk mi jep gjop, se duhet t'jem. Jo më vla, më mirë bo është ditër, ja. Tamam. Suedez, bo në orë. Tamam. Bo është. Faleminderit, ishë shumë i këndshëm. Faleminderit, okay, bukur. Po, se edhe njëherë, të lutem, zotri. Me që është derbi sot Partizonit... Po, më komentojnë që për këtë tani, të lutem, me optimizëm. Partizonit, dhe ishala një fitore sot. Ishala fiton? E në ertidin aty, a kuta. Forca demat e kush. Të shikojmë, të ta shikojmë me shumë kujdes edhe këtë derbë, besoj se dhe sot Tirana do t'jetë mbushur plot me të fosë tifozeria. Do më të shvishet nga... Me fitore. Një ullë të tifozë, a kuta. Okej, të përshëndes dhe të urej ditë mbarë. Më duke të cikur tifozë lëkë më të masë, mës të ndishe ku luar në Shqipëria, si në rasi me Zvicrën e bëjnë Shqiptarit e Kosovës. Ose më duke shumë të... Ose dhe ne me si mi manë. Po pra po, ose... Po e kemi kafenere. Kështë e gjo, besoj, kam parë momentet nga festimet për para ndeshjes, rrugtimet, veshur me ngjyrat kuqezi, emocioni. Po që do pra se për herë shumë ndodh që... Dhe... Prandaj të thash, si para përgatitjes asnjëherë nuk zohet, domethënë. Se duket sikur tim trafi vetëm ndeshje. Ndeshja e kaluar ishte me kishën me Islandën, po ne Islandën e bëjmë cop, ne Islandën se kemi asnjë gjë, ne Islandën si bëjmë kështu ashtu pastaj. Do të bjesi, duhet jemi optimist për të ardhmen. Ku ta gjim atë optimizmin? E, mi mirë se nuk ka fajt e tanjeri, do. Nuk ka fajt De Biazi. Ktu është lojë shumë e mangut e vet lojtarëve, nuk ka lidhje fare me. Ja këta lojtarë që shkëlqejnë në skuadra të tjera, këto lojtarë që në kombëtaren ton, dikur sikur janë pasiv, domethënë sikur s'kan dëshirë, kanë atë egoizmin e përhershëm të bërit të futbollit. Besi telefonin sot. Secili të shënoi golin. Mirëmëngjes. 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 Mirë se vini. Përshëndetje, mirë se erdha. Për Shqipërinë. Më fal? Për dad, atë. Po ndeshim, po komentojmë. Kemi lënë të lirë këtë diskutim së bashku. Edhe ky trofari ka.
Kush katrata? Nari, këtë Gjerdan Shashiri. A pse ka fajnë Gjerdani, thua? Po. Po që bëri golo, po të mundaj? Kam përshtypjen se kemi një gabim shumë të madhë. Do më thënë në komentin e Gjerdanit. A i më vërtet është shqiptar. Funde e fundit një njeri jeton më mirë në vendin ku jo kanë ofruar, ku e kanë nxjerrë në dritë apo ku e diun tira me radhë. Pastaj fundi ai paguhet të luhej për Zvicrën më zotëri. Do thotë që ky njeriu ta bëj shumë mirë punën e vet. Më kupton, ky është problemi, që ndoshta neve kot kapemi me të se na bëri golin. Ai ka bëu punën e vet. Është logjike. Do bënte një Zviceran tjetër. Po do bënte Zviceran tjetër. Zbesoj se ka një ses logjik kjo çështja e Xherdanit. Është gjunaft sinqerisht të merrim. Po jo, more, ai është një tradhtar. Po si është arsye? Po si është tradhtar? Po pse ne apo të golt ke Shqipëria? Po çfarë ide ka? I erdhi për ti për mëre se ai po luan, është ndeshje, është rregull. Ai tregon që është i aftë. Po çfarë është? A shqiptar? Çish mund ta rrafi Shqipërinë që Po pra, po pse nuk luajti me kombëtarë shqiptare? Pse nuk është me kombëtarë shqiptare për shembull ai? Kemi ne mundësi të paguajmë një lojtar të tillë? Po si? Po. Po pra me Bayernin. Ati kanë bëu atë, kanë fjerë dhe i skarë. Po skarë sepse nuk të ofrojnë para, thonë hajde los për ne. Po s'ka më monetarizëm sot. Nuk ka monetarizëm. Hajde thotë për lofto, puno, shpenzo për Nëse, gjithsesi, të përshëndesim ditën e mbarë. Faleminderit edhe për komentet tuaj. Kur e mbyllim ne që presim edhe 45. Edhe disa, nëse ka ndonjë koment të fundit fare. Sepse kemi edhe ne kështu për të përshëndetur. Po s'ka kohë, kështu që më përmendemi ditën e sotme me kohë. Atëherë, miq, ky është takimi ynë i fundit, imi i fundit, sepse besim me Entelën ju do ta shikoni sërish të hënën në mëngjes. Ne rrugtuam së bashku për një vit të transmetimit në mëngjes dhe padyshim në këtë moment fundit. Një vit e 12 ditë. Pra, kanë kaluar më shumë se një vit edhe. E ndjej në ndërgjegjen time, në përvojën time e marrë këtu, në përditshmërinë time që të falenderoj edhe njerëzit cilët bashkëpunova dhe mi bën mëngjeset ndryshëm. Kam emocione. Kam emocione, po, më sjell pas emocione, sot ka shumë emocione. Besin, e falenderoj sepse një koleg shumë shumë i mirë për cilën e kam shiu, jo nuk çaj. Po mos më thuaj. Nëse mos e ka smorë gocën. Një koleg shumë i mirë me cilën e kam shijuar punën. Entelën gjithashtu që sot e pam si një avise të mirë, por vetëm si një avise të mirë, u siguroj që është një kolege gjithashtu shumë e mirë. Me Nertilin që kam vite, po shumë vite që bashkëpunojmë, duke si çdo moment është hera e parë që bashkëpunojmë me shumë profesionalizëm. Djem të transmitimi direkt në teren, gjithashtu kam bërë një punë shumë të madhe, të cilët i falenderoj, po ashtu dhe vajzat dhe djem të transmitimit që janë në katin një katë më sipër. Që po ashtu i falenderoj. Dhe unë do mbetem në Ora News për të qenë të qartë dhe bashkë besoj se do shihemi në transmetime të tjera, në kronika të ndryshme. Dhe ju falenderoj për të gjithë ju qytetarët, të cilët telefonuat, diskutuat, argumentuat së bashku me ne dhe me të gjitha mi personat të cilët lanë mëngjeset e tyre, ditën e tyre normale dhe erdhën për të ndarë qëndrimet e tyre në studio. E kam fjalën për të ftuarit. Besoj se tufa e falënderimeve ishte e madhe, por besoj që ju kemi. Po, në një vit, në një vit janë gjithmonë pak, po gjithsesi, meqense jemi pranë televizionit, neve na duket normale, domethënë manjonosi duket më pak anormale. Më kanë afruar, më kanë afruar për të parë. Po, nuk ja, domethënë jam xhi nga plazhi, se isha në Bora Bora për ditë. Erdha me charter. Ju përshëndesim dhe shpresojmë që të kaloni bukur, patjetër të hënë nisni sezon i ri, do të ketë ndryshime në programacion për cilat ndoshta dje jeni informuar nëpërmjet Tonight-it me Ilvataren, ndërkohë që do të takohemi të hënën dhe ju të hënën mund të hapni televizorin gjëra 6 mëngjesit dhe zbuloni. Kjo është gjithë ideja. Surprizat janë surpriza. Fundi e fundit. Mise, kolegi e ka zbuluar, kështu që sukses edhe për Kozetën e cila rikthehet në transmetimet e mëngjesit. Miq, ishte gjithçka edhe për sot. Unë ju falenderoj shumë edhe një herë që qëndruam së bashku dhe ju uroj të qëndroni me Ora News në radio, në ekran, gjithashtu edhe duke klikuar në oranews.tv. Gjithë të mirat.